Kemi një jetë kur anorë, ku Allahu i madhurishën thotë, wal të minkum ummetun një dërune ila lëkhejri, wa e bil ma'rufi, wa e nëhauna anin munker. Le për jush një grupë që fton të emira, urdhëron për të mirën dhe ndalon nga e keshja. Kur thotë, tek ju një grupë për e tyre, që do thot nuk e kanë detyr të gjithë, por shumica e ulemave, dietarëve kanë thënë që kjo është farz kifaje. Farz kifaje do thot që nëse e kryen këtë detyr, një grup, atëherë rrezohet si detyrim ndaj njerëzve të tjerë. Kjo s'do thot që njerëzit e tjerë nuk do të ftojnë, nuk do të thirrin njerëzit për në Islam, por do ta bëjnë dhe ata, mirë po, nuk e kanë detyr. Kush e kanë detyr, Njerëz të cilët janë përgatitur për atë punë, njerëz të cilët domethënë e njohin atë punë, njerëz të cilët njohin mentalitetin e njerëzve, pra cilësitë e tjera përfshi Cilësit, cilësit së mi që duhet këtë një besimtar për tiftuar, dhe më thonë për tiftuar njëzit e tjerë. Pra, Allah i madhurishëm, në Kurana të regon që prejush si popull, prejush si bashkësi, prejush si ymet, si dhe më thonë, apo si kom, si, si, apo në brenda një qyteti, brenda një krahine, le të dalë, dhe thotë, në formë detyrimi. Pra, le të dalë një grupi cili fëton për të mirën, urdhëron për, për të mirën dhe ndalon, ndalon nga keqëja, nuk e ka bërë detyrë Allah i madhurishëm të gjithë njerëzve.